Albi, për shëndes, si të duken lëvizjet e sotme? Atëherë, Mirela, për të thënë shkurt, unë do të thoja që Edi Rama sot ka larguar dhe figurat e fundit politike nga kabineti qeveritar. Po. Tani ka ndonë probleme ndërrin regjia. I lutem Skype-et dhe teknologjia është shumë ndihmuse, po ndonjëherë edhe të çoro ditë, kështu që duhet t'i japim kohë. Vazhdon, më dëgjon mirë tani? Po, duket sikur është në rregull tani. Po. Atëherë, unë do të thoja që Edi Rama ka larguar dhe figurat e fundit politike nga qeveria e tij. Do të thënë, këtu kemi të bëjmë me afrimin e teknicienve, të cilët profesionalisht mund të jenë njerëz të nderuar dhe të njohur në fushat e tyre, por politikisht nuk i njeh as Mr. Google. Do të thënë, politikisht janë figura fare të panjohura. Mirë po, a e bën kjo qeverin Rama një qeveri teknike? Që duhet të thënë, Mirela, që qeveri teknike zakonisht shtetet aplikojnë një qeveri të tillë në kohë krize, në kohë vështira. Por Shqipëria nuk duket të ketë një krizë evidente, do të thënë është pa kuptueshme kjo lëvizje e kryeministrit. Që ka filluar kohë më parë, duhet të thënë, këtë radhë kryeministri largon dhe figurat e fundit politike nga qeveria e tij. Do të thënë, unë e kam të vështirë të mbaj mend emrat e të gjithë anëtarëve të kabinetit të Rama 3, megjithëse pretendoj të jem një vëzhgues i vëmendshëm i politikës shqiptare. Atëherë, a është qeveria Rama sot një qeveri teknike? Pas këtë s'mund ta themi. S'mund ta themi sepse qeveria drejtohet nga një kryeministër, ëh? Po. Dhe ky Dhe po të kemi parasysh traditën shqiptare, akumulimin e pushteteve, për çdo gjë vendos kryeministri. Mirë, po kjo qeveri nuk e bën as politike, sepse kryeministri nga vetë deklarimet e tij të dikurshme thotë që unë nuk jam politikan. Dhe unë mendoj që ky është një vetë deklarim i sinqert i kryeministrit Rama. Kryeministri Rama nuk ka pasur profilin klasik të një politikani. Dhe më thënë, më shumë ka qënë si një showman, një orator, një manipuluas turmash, një populist, e tjerë, e tjerë. Dhe më thënë, kemi të bëjmë i qeverisje sui generis, atoja unë, që nuk është as teknika, as politike. E kuptoj, mirë, do të rikthejmë dhe zotin Nesturi, se më intereson dhe opinioni i ti i parë, shpresojmë që ta kemi më mirë me audion. E mendon, Albi, i den që tha Bledi dhe dua që dhe Bledi të hy në debatë, forcohet një lop, pra Partia Socialiste është një parti me rryma brenda, por e mërusi përbashkët është Edi Rama, dhe ne nuk është era e parë që shohim parti të këtij formati. Ka qenë Partia Demokratike pa u larguar Berisha e till, të tërë ishin ndoshta kundërshtar me njëri tjetrin, e mërusi përbashkët ishte Berisha, dhe në PS e mërusi përbashkët është Rama, por rrymat janë dhe luftojnë njëra tjetrën. Mendon që sipas idezë analizës së Bledian Kokës, po forcojt lobby i zëvëndës kryeministrës Balluku me lëvizjet e fundit, sepse janë drejtorë të sektorit që ajo drejton dhe është ministre e linjës, me ndonë që po bet një luft brënda lojt për të arritur deri në zgjedhjet e ardhshme, se do të zgjidhen edhe kandidatët për deputet.